Ti shtri ori ta kuca. Po ishte e bukur, energjia ishte e bukur. Nuk kishte energji. A di ku ishe në marak? Prime. Ja. A di ku ishe në marak? Ke e para u bë u bë çika konform. E para po, ama e dyta, e dyta ke e balancume. Me e dyta mesazhet ishin të forta, kakofoni s'kishte, s'kaloi, nuk e skaloi. Edhe ke lloj-lloj emocione. A di ku kisha shumë emocione kisha. Lloj-lloj pa. Dy gjëra kisha problem. Se po më thoshin, edhe prandaj doshe e diskutova me Kristin se thash pa dalë pa met si pezull. Ma që e kam ngacmu i thjesht shumë. Ja si femër, si kështu. Po më vrisja trunin me mend thash se ta pa më thojnë që ja pa ça thojnë ta kështu orientim seksual një. O vlla, ti ishte të kishte deklaru dikush, unë, për shembull, se po marr veti, oj, orientim seksual të ndryshëm, edhe të kishin qenë këto ngacmime, atëherë do të çute, a kupton? Apo jo? Kuptoj. Hu të më thotë ai kështu? Desha mi thonë që sa është ashtu, pa puthi për pa puthi në herë për atër, për atër të në herë. Kjo është e bukur që duhet me i kontrollu dhe ngacmimet. Po bro, Me qenë brenda jo, jo. limitit që mos Jo, jo, cënojmë o vlla, asnjë unë po jashtë. marr vetin edhe në anë të kundërt, e, sikur unë të kisha deklaruar se jam kam orientim seksual tjetër. Atë më kishte ngacmu një sej, se ngacmova unë, e. Mund të çute. Po s'ka deklaru gjë. A kupton, nuk ishte As nuk ka pse më është gjë Pikërisht, po. personale. S'na- Se më mos me s'na se duhet na mos kjo. si merren njerëz e bëjnë të madhe, a kupton? Se e viktimizohen. Dhe kur bën viktimizimin, mos e në dy replika bona, lufta tha. E okej, të hupën me mu luftit, po si jena në kushtet barabarta me ba luftin. E para, mos e jena, si dihet, po, ndoshta përfundon si ai si vetë lufta sa po ka nisur, lufta sa po ka Sa po ka nisur. filluar. Ai tu Po dal. luftën teme e kam fitu, a kam shkeli tu. Po puna është mi tregu tanë mesazhi që kam. Po. Po shpresoj që të kem kohë. Kjo mundësia ishte me tregu çfarë di me boti tani. Po jam.